Shumë ndjesë për këtë orë të pazakonshme, po është një komunikim jashtëzakonshëm, i cili lidhet me takimin e nesërm të dy qeverive në Gjakovë. E kam informuar kryeministrin Kushti se në kushtet e agravimit me orë të marrëdhënieve të Kosovës me krejt bashkësinë euroatlantike, ky takim nuk mund mbahet në formatin e parashikuar. Dhe pasi kam folur pasdite me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell, i kam kërkuar Albinit për t'u takuar nesër në Gjakovë në një format më të ngushtë, përkatësisht me ministrat e jashtëm, datat mbrojtjes, për të diskutuar lidhur pikërisht me këtë situatë, e cila po e çan në mënyrë dramatike Kosovën me bashkësinë euroatlantike. Një pikë të pa imagjinueshme, ku kjo e fundit ka vënë gishtin faktikisht në butonin që do të vënë lëvizje planin e sankcioneve ndaj shtetit që e ka krijuar vetë. Për fat keq dhe me shumë keqardhje, më duhet të them që nuk kemi pasur dakordësi me kryeministrin Kurti për një ndryshim të formatit. Ai ka kërkuar që mbledhja të bëhet normalisht dhe pastaj veç të diskutojmë edhe për këtë, por kjo nuk është e mundur, sepse nuk është një moment për të krijuar një pasqyrë të rremet asaj që në fakt ndodh në realitetin e Kosovës sot. Mbase nuk është një përgjigje përfundimtare nga ana e kryeministit, unë shpresoj shumë që të mund të takohemi për të mballafaquar opinionet në kushtet kur e përsëris jemi në prag të vënës lëvizje të planit, se nuk ma zë as goja të flasë për sankcione, po të masave shtrënguese në një shteti që është krijuar nga ata të cilët qartësisht janë në kushtet e sosjes së durimit. Kam bërë një përpjekje për t'ju kërkuar edhe pak kohë, e kam marrë edhe pak kohë, po nëse nuk e shfrytëzojmë dot këtë kohë për një sens të përbashkët mes të gjithëve, atëherë kam shumë frikë se plani që është një plan realisht shumë i rëndë për Kosovën do të vijë në lëvizje. Po. Zoti Rama Elias, zot ka televizion e Klan. Në kushtet kur i zoti Hallit, nëse mund të quhet kështu, Albin Kurti, i cili sipas jush rrezikon nga moment në moment të sankcionohet, nuk e ka problem që të zhvillohet kjo mbledhje e dy qeverive. Përse vendosni ju që të shkoni drejt këtij vendimi dhe apo agravohet në këtë mënyrë edhe marrëdhënia Shqipëri-Kosovë?
shpëndim. S'pari njerë, nuk është këtu fjala që t'jemi shumë të sakt për të Zotin e Hallit, sepse Halli është i Kosovës, por është edhe i shqiptarëve, i kombit shqiptarë, që rrezikon të dalë në një dritë jo të mirë në sytë e atyre cilët e kanë bërë këtë komb që tjetë në ditët e vera më të mira në historinë e ti shumë e shumë mira vjeçare për herë të parë. Kështu që Halli nuk është i kryeministrit, Halli është i qytetarëve të Kosovës, i Kosovës dhe i të gjithë shqiptarëve. E dyta, nuk e kuptova pyetjen nëse ai nuk e ka problem të bëjë ndërja dy qeverive, pse kemi ne problem. Ne kemi shumë problem sepse Shqipëria nuk është një UFO. Shqipëria nuk operon e izoluar. Dhe marrëdhënia e Shqipërisë me Kosovën është një marrëdhënie vëllazërie. Por Shqipëria është një shtet i cili është pjesë e pandashme e bashkësisë euroatlantike, është një vend antar i NATO-s, dhe nuk ka asnjë shans që Shqipëria të zhvendoset nga boshti i bashkësisë euroatlantike për të nuk e di se çfarë, se për më tepër ju a kam thënë dhe më parë, ne mendojmë jo 99, ne mendojmë 100% njësoj siç mendojnë aleatët tanë në këtë rast. Ashtu si kundër ju kam thënë që kur disa prej partnerve i thoshin Albinit dhe autoritetet të Kosovës mos i mbani zgjedhjet në veri, unë isha 100% me Albinin dhe me autoritetet e Kosovës që zgjedhjet që ndoshin mbajtur, sepse bojkoti i serve nuk mund të fitonte statusin e instrumentit fatal për Republikën e Kosovës, që zduam ne të marim pjesë, zbëhen do të zjebi. Dhe në atë rast, kam dhënë dhe unë kontributin të modest që partnerët të kuptonin se këtu ishte çështje e një teke të Albin Kurtit, po ishte një qëndrim parimor dhe për mua i sakt. Mirë po sot, jo vetëm që nuk ndajm opinionin mbi mënyrën se si po veprohet, por ne si vend jemi 100% kundër mënyrës si po veprohet. Besoj që i dhash përgjigje pyetjesë. Cilej? Jo, marrëdhëniet e Shqipërisë me bashkësinë euroatlantike dhe pozicionin që Shqipëria ka fituar të këtë bashkësi, ku sot është në pikën e vetë më të lartë në historinë e saj, nuk e vëtë dot në diskutim. Askush dhe për asnjë arsye dhe aq më pak të avëri në diskutim një situatë ku Kosova po kërcënohet nga një arsye mos arsyes dhe nga një, si pas me, gjykim absolutisht i gabuar strategjik. Nuk kuptoj dhe se kupton askush cilja është strategjia këtu, dhe cili është interesi strategjik i Kosovës
në këtë proces, ku Kosova po hynë në një kurs për plasje dramatike me bashkësinë euroatlantike. Kështu që arsyeja pse unë bëj gjithë këto përpjekje është Kosova nuk është as pak në një arsye tjetër është Kosova. Zoti Kryeminist Ardit Hoxha, Euronews. Nëse më lejoni kam dy pyetje. Pyetja e parë. Ju përmendët gjatë fjalës suaj një plan apo sanksione që Bashkimi Evropian ose Bashkësia Euroatlantike kanë në plan të vendosin ndaj Bashkësia Euroatlantike ndaj Kosovës. Nga ajo mënyra se si ju folët, duket që keni dieni ose i keni parë këto sanksione. Në mesin e këtyre sanksioneve, a përfshihet dhe heqja e regjimit të vizave për Kosovën? Nuk më takon mua të bëj asnjë koment mbi këto. Unë nuk dua as të mendoj këto, them drejtën. Jam i tmerruar nga ideja që këto mund ndodhin, sepse këto nuk është çështja se janë masa nga cilat kjo bashkësi merë ndaj vëndeve jo dashamirëse, le temi, ndaj saj. Këto kjo bashkësi po detyrohet t'i marë nda një shteti që ka kryuar vetë. Dhe kjo do thot që edhe si kur këto masa t'jendë përkoshme, uroj që t'mos vijen, por me sa duket edhe kjo përpjekje e fundit po shkon drejt të njëtit fatë si gjitha përpjekjet e tjera të bëra nga gjithë tjerët. Pra edhe sigur të masat jenë të përkoshme, efekti destabilizus në mardhënit mes bashkësisë euroatlantike dhe Kosovës nuk do tjetë dhe aq i përkoshme. Besimi dhe mbështetja nuk do t'jen më ashtu si shkanë që ndër tani, do t'jen shumë më të kursyra dhe shumë më të kushzuara hapasapi, dhe jo thjesht ndaj Elbin Kurti dhe qeverisë ti, por dhe ndaj qeverive që do vinë më pas, sepse kështu funksionon historia e marrëdhënieve me fuqitë mëdha. Të nëse milioni pyetjen e dytë, a ka ndikuar ndo pak retorika apo do të cilësoj edhe ironia që ka përdorur gjatë deklaratës sot me kryeministrin e Kosovës zoti Kurti, kur i pyetur nga kolegët në Prishtinë, ju ka kujtuar juve dhe disa nene të kushtetutës që ju imponojnë ju mbrojtjen e drejtave të shqiptarëve jashtë kufirit, duke sugjeruar që atë plan që juve keni bërë për veriun e Kosovës, t'ja sugjeroni presidentit serb Vučić për jugun e Serbisë, pra për luginën e Preshevës? Zero. Zero, sepse spari përpjekja ime për t'u takuar me kryeministrin e Kosovës nuk ka filluar sot. Ka disa ditë që i kam kërkuar të takohemi për të folur për këtë situatë. E dyta, zero, sepse si që unë të them atë që mendoj, edhe Albini thotë atë që mendon. Dhe për mua nuk ka surpriza, nuk ka gjëra të panjohura me Albinin, sepse si që më njeha i mua, e njohë dhe unë atë dhe është i sinqert në atë që thotë, a i beson vërtet që thot diçka të rëndësishme dhe diçka që unë duhet a marrë në konsiderat. Dhe e fundit zero, sepse ka dy njerëz që janë të pa interesuar për asosiacionin dhe në këtë pik janë bashkë. Jo janë bashkë në kuptimin që janë marrë vesh absolutisht, por janë të interesuar që asociacioni të mos krijohet. Dhe këta janë kryeministri i Kosovës dhe prezidenti i Serbisë. Pse?
sepse për mënyrën se si e kanë të ndërtuar politikën e tyre të brëndshme, ju duhet armiku jashtëm. Pse i qonë prezidenti i Serbisë ushtarët në kufi me Kosovën? Mendoni ju që në cepin më të largët të mendjes vetë dhe në ëndrën e tij më kurajoze, ai mendon se mund të futet një ushtar serb një metër në kufirin e Republikës Kosovës? Absolutisht jo. Asgjë nuk e imagjinon. Po pse i qon? Nuk i qon për të mbrojtur me armë serbët që janë në Kosovë, po i qon për të ndezur shpirtin nacionalist të serbëve që janë në Beograd edhe në Serbi. Për çfarë këndojnë ata ushtarët serbë në kufi me Kosovën? Kosova është e jona. Për çfarë? Këndojnë për ata që i dëgjojnë në Serbi. Këngë mitingu. Pas një lloj lipi. Për çfarë duhet Kosovës kjo konfrontim me Serbinë? Serbia e ka humbur luftën ushtarakisht një herë mirë, pa kthim, pa drejt apeli në vitin 1999. Dhe Serbia qysh nga viti 1999 nuk është më kërcënim për Kosovën. Nuk ka që i bën fare. Jo sepse është Albin Kurti aty apo cili do qoftë, po sepse aty është Amerika. Është kjo Amerikë e cila sot është në acarimin maksimal me qeverinë e Kosovës. Atëherë, për çfarë duhet kjo histori konfrontimi permanent? Sepse duhet për politikë të brëndshme? Dhe cila është gjëja që e shpërbën figurën e armikut imaginar në sytë zgjedhësve të njëri dhe tjetrit? Asociacioni që mbyll përfundimisht në këtë aspekt po flas. Mundësinë për të vazhduar lufta që këta s'na lënë të zgjedhim, këta nuk duan të zgjidhen, dida, dida, dida. Është shumë e qartë. Prandaj, unë jo vetëm që nuk prekem, po përkundrazi, më vjen mirë edhe është pjesë e marrëdhënies shumë të shëndetshme që kam me Albin Kurtin, sepse themi atë që mendojmë edhe kur jemi dakord dhe kur s'jemi dakord. Qëllimin ne kemi një, 100%. 100% njohja e plot, përfundimtare, ndërkombëtare e Kosovës. Edhe nga Serbia, përveç nga gjithë tjerët, dhe kërkimi i faljes që Serbia do t'i bëjë Kosovës për krimet që ka bërë në Kosovë. Kjo është finalja. Ndryshimi midis meje dhe Albinit është që Albini do këto në fillim. Unë them që këto vinë në fund. Se kështu kanë ardhur në gjithë historinë e njerëzimit. Unë nuk di në një rast kur dy palë që kanë bërë luftë, qoftë dhe agresori me viktimën, kur kanë bërë një proces paqe, kjo të ketë filluar nga falja dhe nga poshtrimi. Kancelari Gjermanisë nuk u gjunjëzua, nuk u ul në gjunjë në 1945 për të kërkuar falje. U ul shumë vite më vonë. Dhe po marë ekstremin nazistët gjerman. Ti e shfarë, nuk kam unë asë një problem me qëfarë thotë Albini për kundrazi. Më pëlqen shumë pikërisht se e ka këtë karakteristikë.
por jam i tmerruar nga ky kurs taktik elektorale e brëndshme. Asgjë s'ka këtu tjetër përveç saj si pas meje, prap. E si në ekonomi ABC News, kryeministër, apo e sankciononi ju i pari Kosovën në bashkërendime ndërkombëtare dhe nëse Albin Kurti nesër nuk ju pret në Gjakov, çfarë vjen më pas mes dy vendeve? Më fal, po e sankcionoj unë Kosovën. Po ju pyes nëse po e bëni këtë. Jo. Më the apo e sankcionoj unë Kosovën bashkëndërkombëtare? Ju thatë se komunikimet e sotme të Albin Kurtit nuk ju kanë ndikuar te ky vendimmarrje për ta anuluar mbledhjen. Atëherë çfarë ndryshoi që ju e morët të vendim? Nëse nuk është një sanksion apo se një formë presioni që e ndryshoi qendrim? Jo. Fare. Sepse thash edhe një herë, kam disa ditë që kërkoj të takoj, ka qenë një zonë e mirë kuptoj, s'ka si problem. Dhe nuk jemi në kushtet kur mund bëjmë një mbledhje si UFO. Shqipëria nuk është UFO të paktën. Shqipëria e përsëris është pjesë e pandashme e bashkësisë euroatlantike. Dhe nuk mundet as të bëjmë një teatr me marrëveshje për bujqësinë, për blegtorinë dhe për të tjera që janë shumë të rëndësishme, që janë gati dhe që mund të bëhen dhe mas një javë, dhe mas dy javë, dhe mas tre javë. Ndërkohë që Kosova po digjet nga dalë, por po digjet në reputacionin e saj ndërkombëtar. Me ata që e krijuan si shtet. Ata që e krijuan si shtet. Unë i marrë me mend të gjitha nënqeshjet dhe përqeshjet me bashkësinë euroatlantike sot që krijoi Kosovën, të atyre që nuk e deshën kur krijimin e Kosovës pavarur. I marrë me mend kanë drejtë të nënqeshin dhe të përqeshin. Sigur thonë, ha, e donit shtet. Dhe këtë gjë ne nuk duhet ta lejojmë, duhet bëjmë çmos si ta pengojmë, duhet bëjmë çmos si ta të mos ndodhë. Por çfarë bëhet një? Unë nuk e kuptoj, për çfarë bëhet? Për çfarë bëhet? Për një të ngujuar atje që nuk ushtron dot, jo detyrën, por nuk ushtron dot as funksionet bazike të një njeriu të lirë, normal, që dalit marri ajer jashtë godinës. Për çfarë? Sepse ajo që u bë në zgjedhjet ishte gjë e dur, por ajo nuk u bë, besoj unë të paktën, se në qësë është bërë për këtë, por nuk besoj se i shkon mundja as Albinit vetë, që ajo u bë që edhe bashkit komunat me shumicë dërmuese serbe të qeverisin shqiptarë. A su bë për këto? Ajo bë për të thënë serbe që juve bojkotoni, po mirë. Ne nuk i lëmë institucionet e qeverisjes vendore në vakum edhe sikur aty të hynë kryetar komunash me dy vota. Sakt. Ama në momentin kur krijohen kushtet që ata të rifuten në zgjedhje, dhe në momentin kur ti thua unë jam gati të bëj zgjedhje parakoshme, gjë e parë që bën, çliron të vetë burgosurin e vetë vendosur në një godinë të mbushur me policë, ku s'ka asnjë punonjës, ku s'bëhet asnjë aktivitet zero zyrtar, burokratik, teknik, shkresor, etj., po ku i vetë vendosur, i vetë burgosur, thjeshtë rri aty si simboli i një absurdi. Dhe pastaj vazhdon procesi me pjesën tjetër. Unë nuk jam ariu. Unë jam kryeminist i Shqipërisë.
kam bërë një propozim. Jam bërë dhe propozime tjera. Ka dhe draftet tjera. As nuk kam kërkuar të imponohem kujt, as nuk pretendoj që ai draft merret dhe të adoptohet pa e par. Gjë e më normale, unë nuk pres që prezidenti Serbis të thot bravo, as që ta pranoj, sepse kanë shkruar dikur një marveshje që draftin me Demek do bëj një ekip menaxhimi që është me Serbe ku diun. Unë s'pres nga i, po minimalisht. Minimalisht, qeveria, kryeministri i Kosovës, thot, ok, ta shoh. Ço problem nga? Merë shife një nëse s'dihet. Mund t'jetë komplet kot, po ju siguroj që është top, se nuk e kam shkruar unë. E kanë bërë ekspert nivellit më të lartë botëror. Dhe faktikisht, ata që e kanë marrë në Paris, në Berlin, në Bruxelles, në Washington, kanë vetëm fjalë mira. E keqja është që ka një pengesë psikologjike të fortë që ka të bëjë me natyrën e gjithë politikës së bërë nga dy. Pyetja e dytë, çfarë ndodh nëse dështon takimin nesër? Çfarë ndodh asgjë, jeta vazhdon keq për Kosovën fatkeqësisht, as pak mirë edhe për kryeministrin e Kosovës, sepse në vend që të jetë në të gjitha instancat e mundshme për të vazhduar të komunikojë dhe të bëjë marrëdhënie ndërkombëtare për shtetin që përfaqëson, nuk da ke do të mundur, në kjo është e të mashme. Ndërkohë që ne do vazhdojmë, ne vllazërin nuk e kemi politike, e kemi një vllazëri që buron nga gjaku i gjendë, nga gjuha e njëjtë, nga historia e njëjtë edhe nga ardhmja e njëjtë, kështu që ne do vazhdojmë. Po, ne nuk bëhemi palë në një absurd. S'kemi se si. Do të ishte një tradhti e madhe që do t'i bënim Kosovës, përveç se një çmenduri për Shqipërinë. Ne kemi detyrën t'ja themi po ai cop sa që ka Albini dëshirë gjërat kur i thotë. Zoti kryeministër Ermal Rizaj nga Suri Televizion, kam dy pyetje. Së pari, për të vijuar pyetjen e kolegut, a jeni ju i gatshëm që këtë draft statut për pakicat kombëtare t'ja prezantoni edhe zotit Vučić në mbledhjen e radhës së Open Balkan, siç ju sfidoi sot zoti Kurti? Dhe së dyti, ju deklaroni se Kosova duhet të nënshtrohet kërkesave të ndërkombëtarëve. Nga ana tjetër, ju e quani, pse takon gjykatës speciale, e quani një turp, e cila erdhi si pasojë e faktorit ndërkombëtar. Apo veproni me dy standarde, zoti Rama? Faleminderit. Unë nuk përdora fjallën në nështrim. Këtu nuk bëhet fjallë për asnjë nështrim. Unë përflas për një bashkësi euroatlantike dhe nuk përflas për ndërkombëtare në mënyrë abstrakte. Bashkësia euroatlantike është krijusja e shtetit të Kosovës. Por nuk mjafton të quesh sy, të quhet sy që të shofi. Mund të quhet sy dhe mund të jetë komplet një mjet i atavik në zgavrën e kafkës një personi, sepse mund mos funksionoj. Nga ana tjetër, nuk më rezulton mua që ka një problem ndërkombëtar dhe asë më rezulton që ka një kërkes nga bashkësia euroatlantike për të bërë në një asosiacion në Serbi.
Kosova ka i kushtetut si shtet i ndërtuar nga bashkësia euroatlantike. Kosova është një shtet multietnik dhe nëse e keni vënë re edhe në vetë qeverinë e Kosovës përdoren dy gjuhë atje. Kështu që për natyrën dhe për strukturën që ka ai shtet është vendosur jo nga unë, se kam vendosur unë. Si jam unë që kam vendosur as detyrim kuotën për serbët në parlament, as detyrimin që serbët përfshihen qeveri, as detyrimin për të pasur një asociacion. E kanë vendosur vetë autoritetet e Kosovës në dialog me serbët përmes Bashkimit Evropian. Kjo është detyrim i marrë nga shteti i Kosovës zotëri. Nuk është ndonjë ide imja apo ndonjë detyrim që buron nga ndonjë fantazi e ndërkombëtarëve. Është një detyrim i marrë. Dhe çështja është si të ndërtohet në mënyrë që mos cënoj kornizën e Republikës Kosovës. Kjo është çështja. Kurse këtë mos nënshtrimin ndaj bashkësisë euroatlantike, për fat keq po e shohim të zhvillohet në formën e manifestimit të një halli me drejtësinë këtu në Shqipëri, dhe unë i kuptoj hallexhit që frymzojnë edhe pastaj altoparlant për të quar për para agendën e tyre të mos në shtrimi. Ndërkohë që Kosova nuk ka se kujti në shtrohet fare. Fare. Se askush nuk kërkon Kosovës si të në shtrohet. Dhe duhet jesh idiot që të mos shohësh që Serbia është sjell zvarr deri në të pikë ku është sot në tavolinë me përpara një sër pikash ku pika më e nxehtë për mua s'është as e nxehtë, është uji i thjeshtë fare për t'u pirë pa asnjë problem, është asociacioni që Kosova të bëhet shtet antar i OKB-s. A kuptoni se për çfarë bëhet fjalë? Kur artikuloni fjalët në nështrim ndaj ndërkombëtarëve, a e kuptoni se për çfarë bëhet fjalë kur ky proces, i cili është fund e krye një proces i bashkësisë euroatlantike, kaq vjeçar, e ka sjell Kosovën sot në këtë pikë që e ka një firmë larg njohjen përfundimtare të paktën nga shtetet e bashkësisë euroatlantike dhe ajo është kryesorja, dhe pastaj edhe ulsen në OKB, edhe ne merremi, dhe Kosova sot merret me të dali, apo s'duhet dali, një i vetëvendosur, i vetëngujuar, në një godin mbushur me policë që ruajnë të vetëngujuar e vetëvendosur, dhe që sushtron dot as funksionet e ti bazike si njeri i lirë që dalje për të marrë ajer jashtë. Ndërkohë që Serbis i është thënë do futesh në zgjedhje dhe Serbia thot do futem në zgjedhje, po, si urdhëron. E kuptoni se ku ka rënë pazari? Nuk e thash kot për para pak ditësh, po i shkohet mbrapa me një pasion të verbër kokë rësullinit dhe po derdhet e gjithë fuqia vojit, kur thonë Tiranës. Po nuk është një fuqi vaj që mbushet më aqkollaj. Për të arimbushur do jetë painful.
kur thon ata që e kanë mbushur. Zoti Rama, Enkel Xhangoli, Klan News. Ju thatë që bashkëpunimi dhe marrëdhënia me ndërkombëtarët nuk lëkund në qoftë edhe për Kosovën. Po a jeni ju i gatshëm që të sakrifikoni marrëdhëniet me Kosovën për të ruajtur ekuilibrat me ndërkombëtarët? Nuk po merremi vesh fare. Po pse çfarë në çfarë rrezikosh Kosova me që po humbim Kosovën? M'fal, kush po e rrezikon Kosovën? Pse ndoshta nuk e kuptoj unë. Mund të më jepni një informacion se cilët janë ndërkombëtarët që po rrezikojnë Kosovën? Me që juve thatë se këtu u dashka bërë një zgjedhje o me ndërkombëtarët o me Kosovën, duhet më jepni informacion kush po e rrezikon Kosovën dhe çfarë nga se po kërcënohet Kosova tani po flasim. Ma jepni dot të informacion? Më jepni dot një element të këtij absurdi, se mbase janë çmendur gjithë. Mbase janë çmendur Shtetet Bashkuara, mbase është çmendur Bashkimi Evropian, bashkë me ta patjetër dhe unë se siç edhe e di më mirë nga të gjithë syri që nuk shikon i çmendur jam, kush po e sulmon Kosovën ose kush ka i plan për ta futur Kosovën në ndonjë situatë për jetë a vdekje? Ma jepni? Dini ju gjë që e ndërtoni këtë pyetje? Zotë Rama, ju thadë që marrëdhënia juaj me ndërkombëtarët nuk do të lëkundë... Jo marrëdhënia ime me ndërkombëtarët, zotëri. Edhe njerë, se nuk po kuptohemi. Ne nuk kemi një marrëdhënie me ndërkombëtarët në këtë rast. Shqipëria nuk është një vënd në një marrëdhënie me. Shqipëria është pjesë. Është pjesë e bashkësisë euroatlantike. Shqipëria është antare e NATO-s, nuk është një vend që aspiron të bëhet antar i NATO-s, është antare. Shqipëria negocion sot me Bashkimin Evropian. Shqipëria është sot krenarisht dhe me merit në Këshillin e Sigurimit të Kombeve Bashkuara, pra nuk është marrëdhënia jon me. Jemi ne, zotri. Jemi ne. Bashkësia Euroatlantike, jemi ne. Prandaj ngrijeni kokën lart kur e them këtë dhe sa herë ta mendoni këtë ngrijeni kokën shumë lart për Shqipërinë. Jemi ne Bashkia Euroatlantike. Siç flasin të tjerët që janë anëtarë të Bashkisë Euroatlantike, flasin dhe ne. Dhe në këtë pikë nuk është problemi se u janë çmendur të gjithë dhe ne po çmendemi për konformizëm. Jo, më zotri. Po të ishte se do të çmendeshin të gjithë dhe ne do të shikonim këtë, do ishim në pozicion tjetër. Nuk jemi sepse mendojmë 100% tani juve duhet na jepni një informacion, kush po e kërcënon Kosovën, nga se? Nga se? Kush ka ndonjë plan që ta sulmojë? Jo, të drejtë. Pyetja ishte nëse ju si qeveri dhe qeveria e Kosovës keni marrëdhënie jo të mira kohët e fundit. O zotri. Dhe nëse kjo situatë që po ndodh në veri të Kosovës duket se e ka vështirësuar edhe më tepër komunikimin tuaj me qeverinë Kurti, zotë Rama. Zotëri, marrëdhëniet e marrëdhëniet. Atëherë pse nuk keni komunikim me zotin Kurti, zotë Rama, këto kohë të fundit? Tani ka mundësi të për smadhe përgjigjen. Pra nuk ka kërcënim. Jo, bën një pyetje sikur këtu kanë kërcënim dhe thash mos keni informacion. Nuk ka, apo. Nëse merrni në informacion për ndonjë kërcënim, do ishte shumë mirënjohës na vini dhe ne ndjeni. Ndërkohë që unë me Albinin komunikoj rregullisht. Nga e nxjerr ti që s'komunikoj? Unë e thash vetë që kam komunikuar gjatë tyre ditëve, edhe gjatë tyre ditëve, kam komunikuar dhe më parë. Me qeverinë e Kosovës ne kemi marrëdhënie krejt normale. Bëjmë punë me qeverinë e Kosovës, rregullisht, në të gjithë sektorët. Ato marrëveshje që janë tavolinë për të firmosur, janë ja 13 marrëveshje, janë fakti që ne vazhdojmë punojmë normalisht me qeverinë e Kosovës. Nuk kemi të njëjtin opinion dhe të njëjtin pozicion në këtë çështje. Kjo është e mirë njohur, por tani nuk është më çështja që s'kemi ne të njëjtin opinion. Tani është çështja që ka i kurs përplasje, jo me ne. Jo me ne. Se Bashkia Euroatlantike mund të vendosë që kryeministri i Kosovës nuk pritet më në asnjë derë. Dera në Shqipëri e ka të hapur. Pavarësisht se ne jemi pjesë e asaj bashkie dhe i themi asaj bashkie jo na falni, ne nuk e zbatojmë këtu. Për shumë. Por nuk është, pra nuk jemi ne këtu.
që e kemi ne thjesht dhe vetëm shikojmë dhe të merrohemi nga kjo miopi. Është miopi, është diçka që se kuptojmë. Dhe arsyeja pse unë i kërkova dhe prap nuk e mbyll fare se shpresoj që të mund ta bëjmë takimin nesër, Albinit të takohemi është për të pasur një diskutim shterus lidhur me këto pozicione. Nësë, unë jam i hapur që nëse ai ka informacione që nuk i ndan me publikun dhe që nuk i ka ndar me ne dhe i ndan me mua dhe thot shiko se këtu ka një rrezik, dhe rreziku është ky. Dhe nëse më bind për atë rrezik, unë jam i gatshëm që të kthehem tek Bashkia Euroatlantike dhe t'i them shikoni se ka diçka që duhet marrë më seriozisht. Por ama nëse ai është i hapur dhe dëgjon edhe argumentimin tim se unë tash nuk jam Ariu, kryeministri i Shqipërisë dhe nuk shoh asnjë interes, zero interes, të asnjë natyre, përkundra se shikoj vetëm dëme për kombin shqiptar, nëse shqiptarët në Kosovë i tregoj Bashkisë Euroatlantike që nuk dim të bashketoj me ju, se dua mot na dali jona për kokrën e ullinit, o pastaj në djallë të shkoj fuqia e vojtë. Dhe nuk ka rëndësi fare që atë fuqi vaj e keni mbushur ju në 90% dhe 10% e keni mbushur ne. Ky është shqetësimi. Zotë Rama, përshëndetje, Isami Zyraj nga Ura News. Në fakt isha përgatitur një pyetje tjetër, por nisur edhe nga po s'ka gjë procesesh retorike që ju shtruat në përgjigjen e fundit që Kosova nuk rrezikohet nga asgjë. Në fakt, nga, si për mua si gazetar që kam mjekur situatën, por edhe nga institucionit e Kosovës, nga kryeministria dhe nga presidentja, Kosova rrezikohet nga kriminalet serbë në veri, Zoti Rama, nga bandat kriminale serbe të cilat ushqehen drejt për drejt nga Zoti Vučić dhe nga kriminalet të cilat janë të sankcionuar dhe nga Shtetet e Bashkuara. Kosova kërcenohet sipas institucioneve të vetë Kosovës nga këto banda të cilët kanë dhunuar në mënyrë sistematike KFOR-in, policinë e Kosovës dhe 10 gazetarë. Zoti Rama, në këtë konferencë ju nuk e përmendët fare këtë rrezik që vjen nga bandat kriminale serbe të ushqyera, më falin, nga Beogradi. Qartë. Banda kriminale ka në çdo shtet botës dhe me banda kriminale lufton çdo shtet i botës. Mund ta plasëm të, ha? Folit? Ashtu. Edhe, do pak uj? Jo, nga gota ime, mos kime rak, po mund si edhe ngot tjetër. Bire një pak uj djarit, se u pati problem. Atere, banda kriminale, kanë gjithashtë edhe botës, dhe banda, me bandën kriminale nuk ka asnjë kompromis, nuk diskutohet kjo. Por unë po flasë për kërcënimet një natyre tjetër. Dhe përsa i përket çështjes bandave kriminale, mund t'ju them që Bashkësia Euroatlantike është absolutisht e vendosur që ta mbështes çmontimin e tyre. Dhe nuk ka asnjë diskutim për këtë. Ashtu si kundër, Bashkësia Euroatlantike i ka identifikuar, pra i ka verifikuar, më sakt, identitetet e atyre që kanë marrë pjesë në akte dhunshme. Dhe i ka kërkuar qartësisht qeverisë Beogradit për sa i përket atyre cilët kanë qënë të importuar që të arrestohen dhe të vijen për para drejtësis, dhe pa tjetër i ka dhënë qeverisë Kosovës mandatin, ose më sakt, okejnë që të veproj. Por, ka i problem në dukje shumë të vogël, por që është bërë problemi madhë. Që Bashkësia Euroatlantike thotë të fillojmë me këto hapa. Dhe pastaj vazhdojmë me tjerat, sepse është për të zgjidhur gjëja në themel. Pastaj mund të vazhdoj normal lufta
me kriminelat, si që vazhdojnë në çdo shtet, dhe mund të bëhet në bashkëpunim të plot me forcat e tjera që janë atje. Pra kur ata që janë plagosur drejt për drejt, dhe që i përfaqësojnë si shtete, këforin, të thonë, këta kriminel duhet të vijnë gjithë para përgjegjësisë, por hapi parë është ky. Atëherë duhet bërë hapi parë. Pastaj hapi dytë, pastaj hapi tretë. Dhe cili është interesi i Kosovës? Interesi i Kosovës është sa më shumë qetësi. Sa më shumë qetësi. Sa më shumë qetësi. Për të marrë jerë atë të madhe në fare që është marveshja që qonë në njohje. Ajo është njerë. Pastaj, nëse aty kryohen flak, cili është më interesuari strategikisht si shtet për të mos pasur flak atje, për të shkuar gjërat sa më përgjumshëm atje? Kosova. Gjërat të thjeshtat natyrës strategjike. Taktika nuk të çon asnjëherë në fitore. Strategjia po. Taktika vetëm të ngatron me këmbët tua në fund, sipas meje. Ka diçka tjetër? Jo. Jo, se ti i ke pastaj për çështje të tjera, nuk se është. Vetëm dua të di nëse refuzimi i Albin Kurtit për të takuar me ju erdhi pasi ju prezantuat apo dorëzuat te kancelari Scholz dhe presidenti Macron propozimin tuaj? Takimin e kërkuat para me Albin Kurtin apo pas? Flas për këto, le të themi, 72 orët e fundit, ndoshta një çik më shumë, kur gjërat janë agravuar maksimalisht në bashkësinë euroatlantike. Edhe që u kam kërkuar atyre pak kohë. Por me sa duket, do dali fjala e tyre që okej, po dhe tjetra unë nuk e kam quar atë draft tek Putini dhe tek Xi Jinping. Unë e kam quar atë draft të dy njerëzit që i kam bërë gati Kosovës dhuratën më të madhe të mundshme. Ai plan që është në tavolinë, jashtë të qyveri plani franko-gjerman, është gjëja më e bukur e mundshme që mund të shkruajnë politikanët dhe juristët së bashku. Është një masterpiece of politics. Ka i ditë temë. Dhe Kosova e kanë tavolinë. Tani mua më kam mësuar edhe historia apo edhe jeta që kur i bën shumë naze një marrëveshje që ta vënë në tavolin fuqitë e mëdha, marrëveshja tjetër nuk është më aq e mirë. Dhe marrëveshja tjetër nuk është më aq e mirë. Nëse kujtesa ime nuk më bën tani një rreng, fëmijëve tanë të mirë, vëllezërve tanë Maqedonas, ju vu dikur në tavolin një marrëveshje që të pranonin që emri i vendit të mos ishte i njëjti brenda me jashtë. Nuk e pranuan. Tani e kanë të njëjtin brenda dhe jashtë. Dhe është marrëveshjet e Greqisë me bashkësinë europiane, marrëveshje të tjera e tjera, ajo që vjen më mbrapa, mbasi ti i lodh fuqitë më dha duke bërë naze, është më e keqe. Tani, ne nuk i ndryshojmë dot raportin e fuqive. Ne mund t'i bëjmë elektoratit
për një farë kohë magji sikur ne jemi Davidi që po lufton me Goliathin. Po nuk funksionon për kohë gjatë. Dhe për më tepër pastaj Goliathi anglo-amerikano-europian që luftohet nga një David shqiptar mund ta intrigoj për një farë kohë një elektorat që ndjen edhe bëshllëkun në sa po mbarimit të Big Brotherit, por nuk është diçka që çon larg. Dhe më e keqja e madhe pastaj është që e dëmton aq keq vendin sa që nuk e di. Jam pa fjalë sot. Shpresoj shumë që thonë që nata sjell këshillat mira. Shpresoj shumë që diçka të ndryshoj. Nuk jam optimist, por shpresoj shumë në mënyrë që të kemi mundësi të shfrytëzojmë këtë orë për të dalë nga ky çorsokak. Shumë faleminderit.